unë banoj në Tiranë, kam lindur në 1996. Jam në klasën e 8 të shkollës, në shkollën Laprake e Re, në rrugën Migjeni. Emri im i shkurtër është Gusti. Emri im i plot është Agustina Ramadhi. Unë ju kam shumë gjanë dhe ju kam shumë shok juve që po me filmoni. Faleminderit. Smundja që un kam quhet poliomielit. Është një smundje që merr në paralizë pjesë të trupit në shumë mënyra, por fatmirësisht, por edhe fatkeqësisht në të njëjtën kohë poliomieliti të trupim mori vetëm njërën këmbë dhe njërën dorë. Faktikisht, dëllimin tim parë, si e dalova vetën, ndjeva që diçka është ndryshe nga vetja ime. Nuk jam tamam si njësoj si tjerët. Kam qenë 4 vjeç, diçka e tillë. Edhe mendoja, ata ecnin, edhe i shikoja, thoja, po si unë i kam kamet, po si nuk mund t'i lëviz, si nuk mund t'i vazhdoj si ata, t'heci si ata. Faktikisht ishte si një çudi për mua deri në moshën 6-vjeçare. Pastaj fillova ta kuptoj më mirë, çdo gjë më mirë dhe kuptova që kjo ishte fati im dhe duhet ta pranoja. Kur kam dëgjuar se është një mjet që mund të lëvizë dhomën me ta, quhesh karrike me rrota dhe për herë të parë prindit e mi kanë marrë një karrike me rrota në një shoqatë të vogël. Kam qenë 6 vjeç. Unë kam shkuar në klasën e 5 fillimisht, dhe tani që atëherë kur kam shkuar në shkollë, ndihem pak më ndryshe. Ndihem veten time që di më shumë gjëra. Do më thënë që kam mësuar më shumë. Dihem më afërt me shokët, pasi gjithë ditën e kaloj me ta. Para klasës 5, nuk isha në shkollë, nuk kam shkel kur dyrët e shkollës për të mësuar. Kështu që aty e për para nuk kuarësimovan, vetëm në shpi, bashkë me mamin, me babin, edhe vetëm me mësimin në shpi, arrita si të marrë klasën e 5. Dhe aty prindit e mi, babi dhe mami, u munduan që të shkonin të drejtoria arsimit Tiranës, që të mundoheshin që të më gjenin një shkollë të përshtatshme dhe të hyja në shkollë, vazhdoja shkollën si në zonë si të tjerë. Prindit e mi fillimisht kërkuan në zonën për rreth, si ishin disa shkolla, po ata nuk prenuan sepse thonin që nuk mundemi të mbajnë një përgjegjësi tillë. Fakti ishte që edhe nuk kishte kushte shkolla që të shkojon të arsimuoshan të, por edhe drejtoria është stafi i shkollës, nuk më pranonte. Diani ka qenë një shkollë tjetër 9-vjeçare. Takohemi me prindrit e Agustinit dhe më thonë që është një fëmijë me të tilla probleme, po i themi. Mirë që kishte një ambient shkolle ku mund të sistemoi, pasi i bënte djali goxha rrugë për të shkuar tek shkolla ku i ofroi mundësia. Të gjitha klasat e 9-vjeçares, 6, 7, 8 dhe 9 janë në katin e 3. Të gjithë një zërit ishin që do caktojmë klasën poshtë, sepse ajo klasa është edhe më praktike, i bie drejt për drejt në derën. E para aktivitetet që ne i bëjmë në bazë shkolle, i bëjmë tek holli poshtë dhe kjo na e lehtëson pak punën edhe ne, që Agustini është i pranishëm në çdo aktivitet që bën shkolla. Thank you.
për festat e fund vitit, do të thonë është si organizimi i shkollës në xhanse dalluar faktikisht. Disa fëmijë recitojnë vjesha, disa këndojnë këngë, disa recitojnë. Problemet e mija që unë has jetë e përdiqme është problemet themelore është rampet dhe mungesa e rrugve për invalid. Kjo ndalën mua që të mos shkoj në kinema, në muze, në bibliotek, në hotel, në restorant, në lokale, është shumë vështirë që shkoj. Para disa kohësh më duhesht të bëj disa analiza në një spital dhe më thajnë që t'hyp në katin e katërt. Ashensori nuk punonte dhe si t'hyp janë. U mlodhen dy rojet të spitalit edhe dy prindrit e mi edhe më ngriten 4 katën në përshkall, ishte një rrezik i paparë edhe një vështirësi e madhe. Problemi dytë që lere mund të abem disi për rampet, po është problemi autopuzave që unë nuk mund të hyp në ta. Ata kanë shkall, ose janë të ndara me pjesë metalike në mes që mund të hyp vetëm një person, dhe karika ime është pak më gjërë dhe nuk e zanë, nuk mund të hyp në autopuz. Së vetëm mund të mdimojnë, ngrihet gjysma autopuzit të mdimoj kur hyp në autopuz ose zbres nga autopuzi. Ka qenë një rast si më bëri të ndjehem keq, po tentoja që të shkoja në një vend dhe shoferi i autobusit refuzoi që të hypja me karroce. Ai mendonte se unë nuk jam invalid dhe po gënjej edhe nuk më lejonte që të hyj aty. Pastaj kur i tregova librezën time të invalidit, tha: "Po, në rregull, tha. Ma vazhdo mund të hypësh." Edhe ata në atë moment nuk u ndje fare keq që më kishte fyer. Edhe ka probleme tjera, është gjithmonë problemi i banjave. Gjithku që bëhen i bëjnë normale për njerëzit, po nuk kanë menduar që të bëjnë një toalet posaçëm për invalidët. Nuk i kisha menduar se do bëja një film deri para 3 ditësh që me ishte një moment gëzimi, se nuk i kisha, ishte një herë e parë, dhe nuk i kisha bërë asnjëherë një gjë të tillë. Shqipëri mungojnë shumë rampet edhe e bëra që të ndihet, të kuptohet se sa të nevojshme janë. Mora mamin se në çdo vend kur shkoj me mamin ose si kam nevojë shkoj, është vështirë në disa vende, është vështirë në ty pasi nuk ka rampe. Faktikisht kur isha me i vogë, kisha një ndër që vesha doktor, që të shëroj atire si unë. Kam dëshirë që të njëhem i barabartë, mos kem dalimë.